Teza e provimit e letërsisë të gjuhës shqipe është vlerësuar nga nxënësit e klasave të nënta e nivelit mesatar. ESEA mbetet pika ku ata kanë hasur vështirësi më tepër. Kështu janë shprehur të rinjt pasi kanë dalë nga provimi i cili u zhvillua për 2 orë 30 minuta. E thjeshtë, jo e vështirë. Sa pyetje kishit? 25. Të gjitha si slash. Kishim pyetje që kishim bërë, edhe personalisht i bëre të gjitha? Po, i bëra të gjitha. Shumë i lehtë, shumë i. Sa pyetje ishin? 25. Po. Cila ishte shumë ndër to pyetja më e vështirë që ju deshko juve? ESEA ishte pak më e vështirë. Çfarë teme kishte? Ishte për pyjet. Testi i gjuhës shqipe më duk shumë më thjesht dhe mendoj se ishte një test për nivelin tënde shumë të thjesht. Cila ishte pjesa më e vështirë e testit? Pjesa më e vështirë e ishte gramatika. Dhe më duk shumë e vështirë, por e dalë. Sot bërëm provimin e minë maturës të klasave të nëndë. Testin ishte në nivel mesatar, jo shumë i vështirë. Besoj se do kemi dalë shumë mirë. U testuan sot në provimin e parë të lirimit 298 nxënës të ndarë në 3 qendra administrimi, pranë shkollës Koto Hoxhi, gjimnazit Sir Shaplo dhe gjimnazit gjuhësor Pandeli Sotiri. Provimi radhës, ai i matematikës, do të mbahet pas 5 ditësh, më 21 qershor.